Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi përsëri së bashku në emisionin Lupa në NTV. Unë jam Artur Nura. Sot, në vazhdimësi, siç kemi trajtuar emision pas emisioni, do të ritrajtojmë edhe sot përgjegjësinë politike, publike të individëve dhe të institucioneve. Por nuk do ta shohim në vazhdimësi në mënyrë kritike. Ne do të mundohemi të sjellim në vëmendjen tuaj, në vëmendjen e opinionit publik dhe politik edhe personazhet të cilat kanë treguar integritet të lartë moral dhe politik dhe që kanë një qasje mjaft racionale kash i sfidave të politikës shqiptare, të cilat janë pa fund, janë të njëpasnjëshme, janë të përhershme dhe ne vazhdojmë pas 32 vitesh të jemi deri diku aty ku ishim kur e filluam, aty ku njerëzit flisnin e duan Shqipërinë si Europa. Dhe në fakt nuk jemi bërë akoma si Europa, e cila sigurisht ka dhe ajo probleme. Por ka njerëz të cilët kanë integritetin europian në politik. Ne sot do të sillim në vëmendjen tuaj zonjën Jorida Tabaku. Deputete e Parlamentit Shqiptar ka pasur një karrierë të pasur politike, në backgroundin e saj akademik është ekonomiste në Mosgabojmë, dhe sot ne do të sillim në vëmendjen tuaj të gjithë qasjen, ose një pjesë të mirë të qasjes së saj, politike dhe publike kundrejt sfidave me cilat ne ballafaqohemi. Pra ne që jemi konsumatorët e asaj politike që nuk e bën punën sa duhet dhe si duhet në favor të interesit publik. Dhe sot për të analizuar, për të lupuar për korespondencën e përgjegjësisë politike të zonjës Tabaku, ne do ta sjellim që nga raporti i saj me të shkuar. Në fakt e tashmja me të shkuar, dhe do sillim qasjen e saj në parlament në raport me dosjet. Është e rëndësishme që ta shohim të shkuarën në sy për të ndërtuar një të ardhme sa më të mirë. Ndaj lustregjin të sjell interventin e saj, fjalën e saj në raport me dosjet në Shqipëri në debatin e fundit të hapur në parlament. Sidoj që të përfundoj kjo, kujton Primo Levi në librin e tij me ese për një nga kriminalët në kampin Auschwitz-it, ne kemi fituar betejën kundër jush, dhe askush prej jush nuk do të mbetet i gjallë për të dëshmuar. Por edhe nëse dikush do të mbetet gjallë për të dëshmuar, bota nuk do t'i besojë atij. Mbase do të ketë dyshime, debate, kërkime nga historianët, por nuk do të ketë siguri, sepse ne do t'i shkatrojmë të gjithë evidencat bashkë me ju. Fatkeqësisht kjo është dhe historia e Shqipërisë sot mbas 30 vitesh. Një drejtësi në fakt që duhet ishte bërë 30 vite më parë. Shumë kush që ka qenë të paktën një herë në jetën e tij në ndonjë nga kampet e përqendrimit komunist apo në ndonjë nga burgjet e regjimit komunist si Spaçi, e kanë ndjesinë e trisht që të kaplon sa herë i vizaton ato vende, i viziton ato vende ku frymët e vdekura të mira shqiptarëve janë varrosur, dënuar apo internuar. Për 3 dekada me radhë, shoqëria jon ka lënguar nga një katarsis i pandodhur. Në marsin e vitit 1992, Shqipëria dhe Shqiptarët e mbytur nga tmerri komunist, i dhanë jetës së vendit një liri dhe një ëndër për të ardhmen. Me trishtim duhet të them që ne nuk mundëm dot që t'i japim sim të së djeshmes. Nëse sot kuptoj deri diku tragjedinë e tranzicionit në Shqipëri, nuk mund të mos e lidh atë me shkatrimin shpirtëror dhe intelektual që pësuam në 50 vite komunizëm. Njeriu i ri socialist, një qenie që ishte i gatshëm të shiste këdo për të qenë i parapëlqyer i partisë apo dhe i preferuar i sistemit. Natyrisht që për të përballur me të djeshmen dhe me të hijet e saj duhet guxim, duhet besim tek e vërteta. Shqipëria me të gjitha arritjet e saj reale për të hedhur tetë paktën pak nga pak nga ana monetare, atë sistem të korruptuar në palc, nuk mundi dot kur që të prodhoj dhe të ofroj për të gjithë ato qindra mira të dënuar dhe të persekutuar mundësin që të shohin si dhe pse ndodhim. E kam qartë që disa këtu, që në fakt urojt mos janë shumë, do të deklarojnë se nuk dua një konflikt vllavrasës ose një konflikt social. Kjo gjitha më duket një marrëzi. Në Shqipëri të gjithë drejtuesit kryesor të regjimit komunist, të përzier dhe të përlyer me gjakun e shqiptarëve të dënuar pa drejtësisht, kanë jetuar të qetë, pas një pasoj reale. Hetues me nam, dhunues të pashpirt brënda burgjeve të komunizmit, sot të kësaj dite japin intervista, mburren, i botohen recenza librash, dalin edhe bestseller në disa raste, madje ka disa që kanë bajtur dhe poste publike pa ju prekur as një fije floku.
E kur këtyre që zullumin dhe të keqen e kanë pasur kaq hapur, nuk i është prekur as edhe një gjë, nuk i ka ndodhur kur gjë me gjithë bëmat e tyre të turpshme dhe kriminale, pse vallë do ndodh hataja sociale nga hapja e të gjitha dosjeve, pas një kufizim e të gjithve, drejtësi sociale më në fund. Besoj që edhe ju të nderuar teleshikues ndani të njëjtin mendim me mua, që ka një qartësi logjike të jashtëzakonshme në interpretimin që i bën historisë të shkuar par nga e sotmja zonja Tabaku. Dhe kjo nuk është vetëm qartësi logjike, por është dhe një qartësi politike për të marrë shembull nga ata cilët janë emocional dhe që përmenden në fjalën e zonjës Tabaku. Pse mos hapen gjitha dosjet? Praktikat perëndimore të Gjermanisë, bie fjala, të thatë sot se Gjermania është perëndimore e tëra, dikur ishte gjysma e saj perëndimore dhe gjysma lindore, apo dhe rastet të tjera. Pse të mos aplikoheshin dhe në rastin shqiptar? Pse gjithmonë shqiptare dhe kanë bërë Allah shqiptar që të gjithë shikimin e vetvetes me të shkuarën? Po të dëgjonim zonjën Tabaku dhe të vepronim si ajo, unë besoj që duhet bërë një orë më parë hapja e plotë e dosjeve. S'ka patur asnjë incident, asnjë akses, asnjë dhunë tragjike nga ata që e vuajtën kundrejt atyre që e realizuan këtë vuajtje. Pra, nga ata që ishin përgjegjësit kryesor të atij sistemi dhe ata që i ekzekutuan atë sistem dhe ata që për një fjatë goje, për një mendim ndryshe, për një opinion për perëndimin që ishte më i zhvilluar, ju hoq liria, u torturuan dhe u mbajtën të izoluar. Dosjet, siç e tha Tabaku, edhe ne mendojmë që duhen hapur të gjitha. Dhe sigurisht ne të shohim vetveten në raport me shkuarën dhe për të pasur një të ardhme më pa vrasje ndërgjegje. Dhe ky ishte elementi i parë që sollëm për përgjegjshmërinë e zonjës Tabaku në raport me të shkuarën dhe të tashmen, si politikane dhe si intelektuale, për ne e posaçme që duhet konsideruar si e tillë. Pra, besoj që dhe ju ndani të njëjtin mendim me ne në raport me të shkuarën dhe koherencën politike. Por, koherenca e politikanit shikohet edhe ke dimensioni patriotik. Ka një patriotizëm iracional, ka një patriotizëm racional, ka një raport të politikës me patriotizmin, dhe sigurisht patriotizmi në botën sot globale është i lidhur me institucionet ndërkombëtare me të cilat ne, në pluralizmin politik, jemi zhvilluar. Kemi një zhvillim i cili nuk mund tjetë në izolim të plotë si që kemi qenë në diktaturë, por është i hapur dhe ndaj institucioneve ndërkombëtare duhet përgjegjësia e dur e politikanit, që disa individ e bëjnë në mënyrën e dur, pavarësisht se institucionet në cilat ata bëjnë pjesë nuk janë në larsinë e individit. Lustre gjinë të kalojnë në insertin tjetër të zonjës Tabaku. Besoj që Këshilli i Evropës duhet patjetër që të kaloj përtej atij fjalimit me shfaqje artistike, edhe përdorimit të sallës Këshillit të Evropës një skenë teatri, për të vazhduar me miratimin e rezolutës për Kosovën nga njëra anë, por nga ana tjetër për të vazhduar me procesin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Unë besoj që qëllimi i Këshillit të Evropës është që të ndihmojë për të garantuar më shumë drejtësi dhe siguri për popujt tan dhe besoj që të gjithë në këtë kuadër do japim kontributin ton atje. Besoj që patriotizmin e tregojmë çdo ditë këtu në Shqipëri me vendimet që marrim, me atë që bëjmë, patriotizmin e tregojmë se sa shumë drejtësi garantojmë, se sa gjykata të lira garantojmë, se sa zhvillim ekonomik garantojmë, se sa arsim garantojmë. Unë nuk besoj që ka patriotizëm kur shqiptarët largohen masivisht, nuk ka patriotizëm kur ka korrupsion, sikur nuk shkojnë bashkë. Kështu që për këtë arsye, i bëj thirrje Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës që të vazhdojmë procesin e antarësimit të Kosovës në këtë asamble, por njëkohësisht edhe kalimin e një rezolute, ashtu siç është miratuar nga Parlamenti i Shqipërisë, i cila do të hedh dritë, do të heqë njollën nga Shqipëria, po do të hedh dritë dhe njëherë mbi faktin e patjetërsueshëm që nuk ka ndodhur absolutisht asnjëherë asnjë gjë dhe asnjë krim në Republikën e Shqipërisë që ka lidhje me raportin e vitit 2011. Pra, i referohet rezolutës së Parlamentit të Shqipërisë në raport me atë që një senator zviceran, Dick Marty, është keq përdorur, pak nga interpretimet edhe qeverisë shqiptare dhe zotit Edi Rama, nga interesat ruse.
dhe sigurisht këtë realitet të hidhur për vetë bashkimin Europian, por Këshillin e Europës veçanti, ku është pjesë edhe ishte pjesë edhe Rusia, pa dushim, përgjësia i bie edhe institucioneve europiane, i bie Shqipëris, që me gjithë se po e bën vonë, duhet thënë fjale e urtë më mirë vonë se sa kur. Tashmë, kjo rezolut është depozituar në Këshillin e Europës dhe sigurisht aty duhet punuar për të rikuperuar një gabim të madh që ka bërë dhe Tirana, që nuk ka reaguar si duhet, që përfaqësuesit e saj nuk kanë mundur ta stoponin një përdorim të tillë të instrumentave ndërkombëtar në kurisë të Kosovës dhe sot të gjithë ne jemi të ndërgjeshëm. Vendimet e fundit në gjykatën e Hagës tregojnë që pavarësisht së tërës, mungesa e reagimit në kohën e durë të institucioneve të shtetit shqiptar po paguhet nga lufta heroike e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Individëve të tyre, pavarësisht se gjitha deklaratat janë që asnjë njollë nuk ka mbi luftën heroike të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe mbi Kosovën, padyshim fakti që zinxhiri komandues i kësaj i këtij institucioni të rëndësishëm historik të Kosovës demokratike është sot në hak. Për shkak të tolerancës edhe të vetë Kosovës, një ligji që u aprovua me shumicë sepse u kërkua nga aktorët ndërkombëtar, sot po reflektohet ku u bën gabimet. Dhe në fakt zonja Tabaku, jo rastësisht, pavarësisht fjalën në parlament, del edhe në sallën e konferencave të shtypit. Ajo që duhet bërë, që zonja Tabaku me përgjegjësinë e duhur thot, është që të ndërtojmë institucionet demokratike eficiente në Shqipëri. Dhe sigurisht, ato do të jenë funksionale edhe në Këshillin e Europës, do të jenë funksionale në bashkëpunimin me Kosovën martire, me qeveritë e Kosovës, që në këtë udhkryq që ndodhet sot Kosova, ne i ndjekim me vëmendje të gjitha zhvillimet në veriun e Kosovës, agresivitetin e politikës së Beogradit, agresivitetin e minorancës serbe në Kosovë dhe sigurisht edhe një lloj apatie që vjen nga institucionet europiane, të cilat kanë frikë se Serbia mund të shkojë nga Rusia dhe këtë frikë të Europës të institucioneve euroatlantike, ndoshta SBA duhen parë në mënyrë të veçantë, e paguan Kosova. Ndaj, jo rastësisht e sollëm qasjen e qartë të zonjës Tabaku në raport me këtë element të rëndësishëm të shtetëbërjes në Shqipëri, të shtetëbërjes në Kosovë dhe të përgjegjësisë së politikanit. Dhe duke kaluar në një element tjetër të politikanes së përgjegjshme, ne do të sjellim një insert tjetër të zonjës Tabaku në raport me amnistin fiskale, të cilën qeveria e zotit Edi Rama, edhe ndërsa ne po regjistrojmë, tregon vendosmëri për ta realizuar, dhe pasaporta diplomatike, pasaporta që do të jepen investitorëve të caktuar nga qeveria shqiptare me një pagesë për një interes ekonomik, për cilën nga dy këtyre elementëve të politikë bërjes së qeverisë së zotit Edi Rama ka një shqetësim europian. Dhe këtu, pa tjetër, duhet dëgjuar edhe politikanja ekonomiste zonja Tabaku. Lusë Regjin, kaloj insertin tjetër. Sa po është publikuar raporti i progresit, po njëkohësisht strategjia e zgjerimit për Ballkanin Perëndimor dhe në mënyrë të veçantë për Shqipërinë. Nuk ndjej fare kënaqësi të them që gjitha shqetësimet që kam përsëritur her pas here, duke filluar që nga lufta ndaj korrupsionit deri tek ligji amnistisë fiskale, që konsiderohet si një pengesë në procesin e integrimit, duke vazhduar me pasaportet e harta, janë të përmendura atje. Nuk ka asnjë gjë të re. Ai është një skaner i Shqipërisë, ai është një radiografi e Shqipërisë, tregon situatën në cilën ndodhet sot Shqipëria, tregon problematikat me ekonominë, me ngushtimin e konkurrencës, me ekonominë informale, tregon se amnistia fiskale në fakt do të pengoj procesin e integrimit, do të theksoj akoma dhe më shumë dhe një herë çështjen e pastrimit të parave, ku sot Shqipëria është në listë ngri, tregon që kemi akoma probleme me korrupsionin, tregon që sot media është në një udhkryq shumë të vështirë, por të gjitha këto janë fakte që ne shqiptarë të jetojmë, i përjetojmë, i dim, i kemi të jetës tonë të përditshme. Dhe unë e shikoj strategjinë e zgjerimit, po dhe progres raportin, më shumë se një premtim për paqen dhe për sigurinë në Evropë. E shoh atë si një skaner të situatës reale, por e shoh edhe si një mundësi shumë të mirë për treguar vullnetin tonë politik. Vullnetin politik që duhet ekzistojë për tej fjalëve. Vullnetin politik që thot progres raporti, nuk është akoma shprehur ashtu siç duhet në reforma. Dhe kjo është fjala kyçe.
që e përcjell këtë progres raport. Sot shqiptarët po dhe opozita janë ndër mbështetësit më të mëdhenj të procesit të integrimit. Dhe unë besoj që ky është një fat shumë i madh, sepse kemi vende të tjera të rajonit ku të dy këto grupe e pengojnë procesin e integrimit. Dhe unë mendoj që duke pasur këto avantazhe, por duke e rikthyer dhe njëherë vullnetin të reforma, duke e rikthyer vullnetin të lufta pa kompromis ndaj korrupsionit, ndaj krimit organizuar, duke menduar çdo ligje, çdo reformë në frymën dhe standardet e Bashkimit Evropian, qeveria duhet ta rikthejë dhe njëherë, më njëherë vëmendjen tek procesi i integrimit. Duhet ta bëjë procesin e integrimit një prioritet kombëtar, duhet që çdo ligje, çdo reformë të jetë në frymën e procesit të integrimit dhe duhet patjetër të lërë kërcënimet boshe, ta lërë retorikën boshe dhe të rikthejë më njëherë në agendën e parlamentit të gjithë ligjet që kanë lidhje me procesin e integrimit, me reformat dhe ta bëjë këtë proces sa më gjithë përfshirës. Besoj dhe ju të ndëruar teleshikues e vini re komunikimin e saj individual. Pavarësisht debateve, qëndrimeve institucionale, zonja Tabaku gjen gjithmonë mundësinë dhe kohën të komunikojë me ju në mënyrë individuale dhe sipas nesh shumë të përgjegjshme. Bëhet fjalë për një instrument ekonomik. Praktikat edhe europiane kanë treguar që janë përdorur amnistitë fiskale për të dhënë frymë ekonomisë me një kompromis të caktuar politik. Por, me sa duket, fakti që është shqetësuar Europa, instrumentat e saj që mbajnë gjithmonë një sy dhe një vesh ndaj Shqipërisë, tregon që realiteti në Shqipëri, siç e thot opozita, në vazhdimsi nuk është aq simplicist sa për të trajtuar në formën më të lehtë të mundshme për ta stabilizuar atë me një amnisti fiskale. Sepse kjo, pa dushim, do të kishte kostot kundrejt demokracisë, kundrejt ekonomisë së ndershme dhe sigurisht kundrejt të ardhme son. Sepse kur zonja Tabaku flet nga Parlamenti Europian, pas një seance ku është diskutuar mbi raportin edhe me delegacionin përkatës të Parlamentit Europian, tregon që aty shqetësimi është i gjerë. Pambarësisht kompromiseve që janë bërë për të raportuar dhe për të aprovuar këtë raport, unë besoj që përgjeshmëria e zonjës Tabaku kundrejt apelit që bën ndaj qeverisë shqiptare duhet konsideruar në të mirë edhe vetë Partisë Socialiste që ka shumicën, por padyshim të interesit publik, që krimi i cili e ka bërë pasurinë në mënyrë të palishme të mos përfitoj nga hapësira të caktuara të një ligji i cili mund mos jetë perfekt. Ajo duhet diskutuar në mënyrë sa më të gjerë në dialog me ndërkombëtarë, siç e tha dhe zoti Rama sot, pra zonja Tabaku ka folur para një muaji, mos gaboj në insertin që ne ju sollëm ju, ka folur edhe për një dialog më eficient me Bashkimin Evropian për të realizuar amnistinë fiskale. Ne do sugjeronim, sigurisht në mënyrë modeste nga ky emision, që të konsiderohet edhe dialogu me Bashkimin Evropian, por edhe opozita ose zërat më të qartë të opozitës, sipas nesh është edhe zëri i zonjës Tabaku. Dhe për të vazhduar analizën, lupimin ton në raport me zonjën Tabaku, kujtojmë që një nga plagët më të rënda të demokracisë shqiptare, të pluralizmit shqiptar, është korrupsioni. Korrupsioni të cilën ne e kemi luftuar, të gjitha qeverit e kanë luftuar, por asnjëherë nuk kanë mundur të bëjnë atë që kërkohet. Procesmëria është e paralizueshme, por sigurisht të bënin më shumë në interes të publikut. Dhe në këtë rast, sjellim përsëri tek mendimi dhe reflektimi juaj, qofshi socialist apo demokrat, çam apo minoritar, me parti apo pa parti, qasjen që bën zonja Tabaku kundrejt antikorrupsion. Dhe ju kujtojmë që ka patur një performancë jo vetëm oratore, por edhe de facto në raport me institucionet e drejtësisë, me komisionet e ndërtuara në Parlamentin Shqiptar. Lus Regjind kaloi ke inserti tjetër. Të nderuar koleg, të nderuar qytetar, sot për herë të parë Këshilli Kombëtar i Integrimit bëri një mbledhje me dyert të mbyllura në lidhje me hapat e nevojshme për procesin e integrimit, ku i ftuari veçantë ishte zoti Gunter Krishbaum, deputet i Parlamentit Gjerman, po njëkohësisht dhe raporter për Ballkanin Perëndimor. Ndërkohë që vlerësonin punën dhe arritjen e SPAK-ut dhe ofrimin e mbështetjes maksimale për SPAK-un, ipe lajmi që ish deputeti Partisë Socialiste Alqi Blako lejohet të largohet nga qelia.
Në fakt, ironi shumë e madhe është. Ironi jashtëzakonisht e madhe kur në momentin kur duhet patjetër që reforma drejtësisë tregoj rezultate, në momentin kur duhet patjetër që të gjithë të jemi bashkë për treguar që pa rëndësi ka ke pushtet ose jo, pa rëndësi ka je deputet ose jo, i kësaj partie apo e asaj partie, në qoftë se ti je akuzuar për korrupsion, ka prova për korrupsion, sot duhet ishe mbas hekurave, sot reforma drejtësisë tregoj dhe njëherë se sa e brishtësh. Se sa të brishta janë ato rezultatet, se këto numrat e emrat mbi cilët krenohet Partia Socialiste i llogarit kudo ku shkon nga Bruxelles në Berlin, kemi tre veta mbas hekurave që kanë qenë funksionar të lartë, rrëzohen brenda ditës. Se sa shpejt bie propaganda, e sidomos për një çështje si ajo e inceneratorëve, sa shpejt zbehet parasysh publikut çdo rezultat i mundshëm. Me dëshirën maksimale për të mbrojtur gjithë institucionet e drejtësisë, në fakt kur shoh që dështojnë reforma, kur shoh që ka pandushkueshmëri, kur shoh që sot për aferën e inceneratorëve nuk kemi atë që duhet, kur sot 430 milionë euro vazhdojnë të paguhen ndërkohë që ne flasim, na vendos gjithëve në pikpyetje edhe votën që kemi dhënë para 6 vitesh, edhe çdo akuzë të cilën ne kemi ngritur që sot po rezulton e vërtet. Ndërkohë që ipe ky lajm qeveria nxori në konsultim publik ligjin për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Po e njëjta qeveri. Qeveria e luftës ndaj korrupsionit, qeveria që ka hapur konferencën e parë ndërqeveritare, qeveria që duhet bëjë të gjitha ligjet e mundshme në frymën, në normën dhe në standardin e BE. Pra, zonja Tabaku sillën në vëmendjen tuaj që ishte kryetare e komisionit parlamentar për inceneratorët. Dhe ju e mbani mend për orët pa fund me cilat zonja Tabaku dhe ky komision intervistuan personat e akuzuar, midis cilve dhe zoti Blako, i cili, kujtojmë për të qenë koherent me çfarë, kjo është një ndërhyrje e bërë në parlamentin e Shqipërisë para më shumë se një muaj, në mos gabojmë, është përsëri pas hekurave dhe vazhdon të kemi një investigim, vazhdon procesi hetimor të vazhdoj kundrejt personave që edhe zonja Tabaku. Por nuk mund të mohohet stoicizmi, serioziteti, puna e bërë këti komisioni me në krye zonjën Tabaku. Dhe përgjësia që ajo në vazhdimësi sjell në vëmendje të opinionit publik, të medjave, se si duhet vepruar, si pas një qëndrimi koherent. Dhe pa dyshim, imbetet institucioneve të gjyqësorit të vendosin mbi fatin e personave për cilët artikulohet. Por, ne mund të sjellim që sot, ndërsa ne po realizojmë emisionin, tashmë SPAK-u ka një drejtues të ri. Dhe si pas asaj që u tha në vëmendje të shtypit, nuk është personi të cilin do të mbështeste parimisht qeveria e zotit Edi Rama. Por është një person i cili mori shumicën e votave në mënyrë të drejtë për drejtë, si pas regullave, ligjit dhe institucionit që bëhet fjalë. Këtu duhet pa tjetër pritur nëse do të kemi rezultate që puna e kryer e komisionit hetimor parlamentar me nënkryen zonjën Tabaku të ketë rezultatet me cilat ajo, i kujtojmë sjellën në vëmendjen tuaj, që i ka prezantuar edhe vetë në emër në person në vetë të parë në SPAK rezultatet e këti komisioni dhe ka folur edhe me opinionin me mediat pas dorëzimit të këtyre rezultateve. Por, kujtojmë dhe njëherë që ekonomia është e rëndësishme dhe përgjegjësia politike është e rëndësishme dhe sjellim në vëmendjen tuaj grevën, protestat e pedagogëve të universiteteve publike shqiptare, të cilët kërkuan paga më dinjitoze për të bërë punë më dinjitoze. Dhe zonja Tabaku gjithmonë kur ka nevojë për të qartësuar pozicionin e saj, partia sigurisht në cilën ajo më pjesën do t'i referojmë dhe qëndrimet që ka ajo ndaj problematikave në Partinë Demokratike, por të qëndrojmë tek pozicionimi i politikanes, ekonomiste, në raport me këtë debat publik, i cili tashmë është mbyllur në mënyrë të diskutueshme, por besoj që vlen ta dëgjojmë zonjën Tabaku. Regjia. Vjetra kolegë të Fakultetit të Ekonomisë, kolegë dhe bashkëpunëtorë të mi deri para pak vitesh, sot janë bashkuar protestës të gjithë pedagogëve në të gjithë Shqipërinë. Një proteste drejtë e cila merr parasysh situatën ekonomike në cilën ndodhet vendi. Sipas të dhënave të Instatit, çmimet janë rritur nga 14% në 30%. Karburanti është rritur, arsimi ka qenë një nga sektorët më të nënfinancuar dhe sa herë që qeveria ka nevojë për fonde, për koncesione e PPP,
Burimi kryesor ku i merr këto fonde është shkurtimi i fondeve për arsimin. Sot pedagogët janë duke protestuar sepse pagat e tyre nuk kanë ndryshuar që nga viti 2017. Nga viti 2017, kur një vendim i Këshillit Ministrave përcakton nivelin e pagave, pjesa më e madhe e të gjithë sektorit publik pati një ndryshim në pagat e tyre, ndërkohë që kjo nuk ka ndodhur për pedagogët. Sot pedagogët punojnë në kushte jashtëzakonisht vështira, me dështimin e reformës në arsim, ato sot janë lënë pothuajse në mëshirë të fatit, ku i duhet që të sigurojnë vetë fondet edhe për mbarvajtjen e universitetit. Ato sot konkurrojnë në një treg të lirë sikur janë byrektore me universitetet private, e nga ana tjetër kanë një mbështetje minimale, qoftë për kërkimin shkencor, kanë një mbështetje minimale qoftë për punimet e tyre doktoraturave, për pagesa cilat duhen për kërkimet shkencore, për të publikuar në universitetet ndërkombëtare e për shumë aktivitete tjera. Unë besoj që arsimi duhet ishte prioriteti i çdo qeverie, pavarësisht nëse është e majtë apo e djathtë. Besoj që nëse nuk investojmë sot në arsim, nesër do jetë shumë vonë, ashtu siç është vonë sot në fakt. 30.000 studentë më pak ka pasur sistemi arsimor. Sot kemi klasa të cilat janë të braktisura, e kjo ka ndodhur si rezultat i mungesës së vëmendjes në arsim, si rezultat i investimit në cilësinë e mësimdhënies në të gjitha nivelet, po në ato universitar kryesisht. Sot rinjt largohen masivisht, e arsyeja kryesore se pse largohen është arsimi, janë mundësitë e pakta që ato kanë. Sot qeveria shqiptare duhet kishte investuar në lidhjen e tregut punës me universitetet, në përmirësimin e kushteve e cilësisë universiteteve, në ngritjen dhe përmirësimin e infrastrukturës të universiteteve, po ajo që është më rëndësishme për të mbajtur më talentuarit këtu, pedagogë të rinj, të vjetër, të cilët sot po shohin si alternativë largimin. Unë i mbështes të gjitha kërkesat e tyre drejtja për rritjen e pagës. E mbështes njëkohësisht edhe përpjekjen e tyre për ta bërë këtë një protestë paqësore. E mbështes shqetësimin që sot duhet financohet kërkimi shkencor. E mbështes arsimin në të gjitha nivelet, po ajo që është më rëndësishme i mbështes gjithë kolegët e fakultetit tim të ekonomisë, të gjithë fakulteteve tjera që në kushtet vështira sot po përballen me sfida të jashtëzakonshme në arsimin e lartë. E shikoni të nderuar teleshikues, sigurisht në qofë se si zonja Tabaku, protesta e pedagogëve do të gjente mbështetje dhe të deputetëve të tjerë, të opozitës, pse jo dhe të pozitës, të pushtetit, sepse ka një nevoj reflektimi. Fakti që të rinjt largohen, sigurisht kërkon përgjeshmëri në radh partë të qeverisjes, por dhe të opozitës. Dhe zonja Tabaku, duke qënë një drejtuese e rëndësishme e Partisë Demokratike, një parlamentare e përgjeshme, doli, komunikoi në mënyrë individuale për të thënë të vërtetën e saj politike dhe për të demonstruar sipas nesh përgjegjësinë e saj politike. Është e rëndësishme që të kemi sa më shumë politikanë të përgjeshëm, sepse dhe demokracia, edhe zërat të cilët protestojnë me të drejtë për të arritur një munges në ekonomi, një munges në dignitetin shoqëror, një munges në arritjen shkencore, sigurisht do të ishin më funksionale. Për të patur sa më shumë politikanë të tillë, është nevoj e jashtëzakonshme e aktualitetit. Nuk janë të shumë, por ata që janë, si që është zonja Tabaku, duhen respektuar dhe duhen dëgjuar. Dhe në fakt, duhet dhënë hapësira më e rëndësishme akoma. Ato, këto personazhe të përgjeshëm, këto politikanë që nuk lën asnjë rast të shpëtojnë nga vëmendja për ta interpretuar, për të sugjeruar zgjidhjen më të mirë, pavarësisht se nuk e kanë kompetencën e pushtetit për ta ndryshuar realitetin, tregojnë që janë njerëzit më të përgatitur, njerëzit që nesër duhet të na drejtojnë. Ndaj ne po e lupojmë. Dhe sigurisht për të lupuar dhe moralin e kësaj politikaneje, ne do sjellim një pjesë të një interviste tjetër në qytetin e Shkodrës, kur ajo flet për moralin e politikanit. Dhe jo rastësisht në një qytet bastion të Partisë Demokratike, e cila po ka një sfidë të jashtëzakonshme të brendshme. Pagën dhe faturën së cilës e paguan demokracia shqiptare, sepse kur problemet janë në opozitë, qeverisja vazhdon e qetë të bëj atë që do. Kalojmë ke inserti i zonjës Tabaku nga Shkodra. Unë e di që sot sfida më e madhe që ka politika është besueshmëria. Edhe t'i bëjmë njerëzit besojnë që me politikë gjërat ndryshojnë edhe që unë jam ndryshe, se cili është ndryshe. Që nuk janë gjithë njësoj, se sot është arsye sepse sot rinjt po largohen është
se nuk për shofin besimin ke qeveria, për nuk për shofin aske opozita. Sepse ndryshimi që ato prisnin vitin e kaluar në 25 prill nuk ndodhi dhe nuk presin që të ndodhi tani afër dhe ne duhet ta kuptojmë që problemi është tek ne, tek politika, te politika si instrument për të ndryshuar gjërat, për të bërë më mirë gjërat, për të hequr atë besimin që kushdo që vjen është i korruptuar, kushdo që vjen vendon për interesin e vet, po unë besoj që secili ti duhet dhënë mundësia që ta tregoj këtë, se nuk mund ta rap dot gjoksën dhe të them jam unë ky i vetmi në gjithë Republikën e Shqipërisë që e kam këtë aftësi. Ka shumë njerëz të mirë në politik. Edhe unë nuk jam e mendimit që ne jemi më të mirë dhe krahu tjetër janë gjithë më të këqij. Ka shumë njerëz në politik. Po besoj që duhet dhënë mundësia edhe një brezi të ri politikanësh që mos flasin për herë me të njëjtat emra, të njëjtat fytyra, me të njëjtat gjëra, me të njëjtat diskutime. Shqipëria e 2022-shit, 2023-shit, me të njëjtat sfida si Shqipëria e 91-shit. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Edhe prandaj nuk po përfundon ky tranzicioni. A nuk ndani dhe ju të njëjtin mendim me ne në redaksi që ajo që tha zonja Tabaku është një vërtetë e jashtëzakonshme? Sepse në një farë mënyre, gjithë se cili duhet ta bëj ballavaçimin e përgjegjësisë të tij me elektoratin, me interesin publik në veten e parë. Dhe zonja Tabaku ju referua e demonstroi, e ka demonstruar, ne sollëm vetëm një pjesë të asaj që zonja Tabaku bën në mënyrë konstante, duke demonstruar përgjegjshmëri politike dhe përgjegjshmëri morale. Dhe në fakt, në Shkodër, ku le të themi rithemelimi i Partisë Demokratike ose pjesa e Partisë Demokratike që drejtohet nga zoti Sali Berisha, ish presidenti, ish kryeministri, është më i fuqishëm në këtë qytet. Dhe fakti që zonja Tabaku, pavarësisht se formalisht është tek partia tjetër, partia formale demokratike, e cila akoma nuk e ka zgjidhur me ligj se si do funksionojë, se si do shkojë në zgjedhje, tregon një përgjegjësi individuale. Dhe sigurisht ajo nuk foli vetëm në vetën e parë. Ajo tha që nuk jam vetëm unë, si unë ka dhe të tjerë. Detyra është e jona për të identifikuar ata, kërkojnë ndjesë për lapsusin dhe për të dhënë hapësirë dhe vizibilitet sa më shumë. Dhe ne për ta konkluduar analizën tonë, në lupimin tonë për përgjegjësinë politike të zonjës Tabaku, vazhdojmë me insertin në të njëjtin takim, në të njëjtin komunikim me gazetarët, kur njëri prej gazetarëve afër Partisë Demokratike e pyet nëse po i shërben Edi Ramës apo jo zonja Tabaku me të tjerë. Ta dëgjojmë. Unë të falënderoj për pyetjen e drejtë për drejtë dhe koncize, siç din shkodranët që ti bëjnë. Tani, unë kam një sfidë për të gjithë qytetarët në fakt, dhe ky diskutimi i përditshëm ndoshta po i lodh edhe njerëzit. Ky diskutimi që po ndodh mes opozitës. Si mund të bëhet Partia Demokratike parti më e mirë dhe parti fituese? Si mund të ndryshojë Partia Demokratike? Mund të ndryshojë duke ndryshuar mënyrën se si vepron, duke mos sulmuar mendimin ndryshe. Duke u përpjekur që të jetë ajo që bashkon, dora që bashkon dhe jo thika që ndan. E sot fatkeqësisht Partia Demokratike është ajo thika që ndan, nuk është ajo dora që bashkon. Unë kam Partinë Demokratike që 16 vjeç dhe kam parë ditën e djeshme edhe me pak edhe nostalgji, po edhe me keqardhje, që sot ndodhemi në këtë situatë dhe nuk ndodhemi në një situatë të mirë. Sot Partia Demokratike duhet ta njohim që është në një situatë vështirë, sot duhet ta njohim që Partia Demokratike është e përçarë dhe ky diskutimi që jemi mirë, që po i përballim sfidave, mua nuk më shkon dhe nuk e bëj dot. Unë dje për arsye familjare nuk isha dot e mundur që të isha në aktivitetin e organizuar, por unë besoj që Partia Demokratike do bëhet fituese në momentin kur e ndryshon mendësinë. Edhe kjo mendësia me këtë pyetjen që bët ju, vegële Edi Ramës nuk i shkon Partisë Demokratike. Unë, aq sa kam qenë në opozitë, kam treguar me shëmbullin tim se kush është përballë me qeverinë, edhe me dhjetorën komisionin hetimor të Edi Ramës. Dhe kjo më bën mua pse kam mendim ndryshe, as të shitur as të bler, po më bën mua ndoshta më parimore, më bën edhe pak më të guximshme për ta thënë mendimin ndryshe. Partia Demokratike duhet të ndryshojë, duhet të reformohet, duhet të zgjerohet, duhet të pranojë mendimin ndryshe. Partia Demokratike duhet patjetër të ketë një mënyrë tjetër diskutimi, se ky sulmi, ky agresioni, kjo dhuna në të folur, në të vepruar, sigurisht që bën për vete një pjesë të elektoratit, po nuk e bën gjithë elektoratin, ne duhet japim argumenta dhe ide që nuk po japim, si do ta bëjmë ne ndryshe, që Edi Rama është i keq, unë kam 10 vite që e them dhe e kam provuar besoj, në parlament dhe kudo, në çdo mundësi tjetër që kam pasur, puna është si do ta bëjmë ne,
Dhe për këtë përpiqem unë çdo ditë në Partinë Demokratike, për t'i ndryshuar gjërat. Dhe besoj që edhe 14 maj, nëse na gjen në këtë situatë që jemi sot, sigurisht që na gjen të përçar, sigurisht që nuk do të shërbej për forcimin e Partisë Demokratike. Po duhet ndryshojmë ne së pari, që tërheqim njerëzit, i bëjmë njerëzit që të na besojnë ne, që dhe njerëzit besojnë që ne do të jemi forca që me vërtet do të jemi fituese. Besoj që më qartë se kaq një politikan nuk mund të flasë. Dhe sigurisht, personi në fjalë e ka ndërgjegjen të pastër. E ka bërë atë që tha. Kush ka sy të vëmendshëm dhe që ndjek politikën në mënyrë profesionale, besoj ndan të njëjtin mendim me ne. Në këtë rast, qëndrimi sipas nesh të emisionit Lupa i zonjës Tabaku është qëndrimi që i nevojitet udhkryqit të Partisë Demokratike. E ndarë e përçar. Rithemelimi i Partisë Demokratike me zotin Sali Berisha dhe Partia Formale Demokratike formalisht e drejtuar nga Enkelet Alibeje. Kush dhe si mund të zgjidhet ky ngërç që Edi Rama, kundështari politik të mos qeveris, kaq lento, siç po e bën, për shkak të mungesës së unitetit në Partinë Demokratike në opozitë, për shkak të alternativave për të zgjidhur këtë ngërç. Dhe në fakt, alternativa e vetme për të zgjidhur këtë ngërç është ajo që propozoi zonja Tabaku. Dhe sigurisht do të ishte mirë që zonja Tabaku ta konvertonte këtë qëndrim politik në institucion, të dilte me të tjerë, siç e tha vetë zonja Tabaku, të cilët janë në qëndrim me të, me një institucion që të bashkoj Partinë Demokratike. Kjo do të ishte në të mirë të demokracisë. Partia Demokratike, partia më e madhe në opozitë, dhe sigurisht një instrument historik i rëndësishëm i pluralizmit shqiptar, do të ishte forca e vetme që mund të ndryshonte këtë realitet. Mund të ndryshonte të ardhmen politike të Shqipërisë në raport me një qeverisje e cila po e bën detyrën e saj në mënyrë më të thjeshtë të mundshme për shkak të mungesës dhe vendimeve të gabuara të opozitës. Sot kanë të gjitha pushtetet dhe kjo ndodh për gabime të mëdha që ka bërë opozita. Por jo çdo gjë mbaron me gabimin e madh të bërë. Duhet menduar për të ardhmen. Dhe zonja Tabaku foli qartë. Zonja Tabaku foli qartë e po në Shkodër kur tha të rinjt po ikin sepse ka një qeverisje të keqe, por edhe sepse nuk ka një alternativë të duhur të opozitës. Dhe këtë duhet ta pranojnë, jo të gjithë politikanët e pranojnë, për interesa elektorale. Por zonja Tabaku demonstroi që është politikane me koherencën e durë, është politikane me përgjegjësinë e durë, dhe është politikane që jo vetëm kritikon realitetin, por dhe ofron zgjidhje. Ne, në mënyrë modeste, e sugjeruam sot të nderuar teleshikues në opinionin ton redaksional në emisionin Lupa në NTV, një politikane të përgjeshme. Ne sugjerojmë dhe shpresojmë që këto politikanë të jenë ata që drejtojnë Partinë Demokratike të unifikuar. Zonja Tabaku do të ishte njëra nga më të mirat sipas nesh. Por sigurisht, këto i zgjedhin institucione dhe statutet përkatëse. Ne me kënaqësi e bëm sot dhe do ta bëjmë edhe për politikanë të përgjeshëm dhe me integritet të sëmajtës, sepse në emisionin ton nuk do kritikojmë vetëm do kritikojmë, por dhe do sugjerojmë ata që për ne, në mënyrë subjektive apo objektive, janë më të mirët. Ju falenderoj që ndjekët me ne, nga unë Artur Nura, miru pafshim.